Kryegjyshi Botëror Bektashian, Shenjtëria e tij Haxhi Dede Edmond Brahimaj, priti në takim delegacionin e qendrës ndërkombëtare të përsosmërisë për luftën kundër ekstremizmit të dhunshëm, Hejdaja, të Emirateve të Bashkuara të kryesuar nga Zoti Ali Rashid Al Nuaimi, kryetari i grupit parlamentar të çështjeve të mbrojtjes, punëve të brendshme dhe punëve të jashtme të Këshillit Kombëtar Federativ dhe kryetari i qendrës ndërkombëtare të përsosmërisë për luftën kundër ekstremizmit të dhunshëm. Të pranishëm në takim ishin edhe Zoti Ahmed Al Kasimi, drejtori ekzekutiv i Hejdaja, Zoti Khaled Akabi, drejtori ekzekutiv i Këshillit Botëror i Komuniteteve Muslimane, Zoti Hasan Al Marzuki, drejtori ekzekutiv i Këshillit Botëror i Komuniteteve Muslimane, Zoti Hadza Al Kwabazi, nga Ministria e Çështjeve Presidenciale, Zonja Abir Maki, menaxhere e çështjeve ekzekutive të Hejdaja, Zoti Mubarak Al Faye, asistent personali i Rashid Al Nuaimi. Fokusi kryesor i takimit ishte rritja e bashkëpunimit të mëtejshëm midis Kryegjyshatës Botërore, Këshillit Ndërfetar dhe kësaj qendre në fushën e sigurisë dhe luftës kundër ekstremizmit të dhunshëm. Kryegjyshi, duke vlerësuar marrëdhëniet miqësore dhe shumë të mira midis dy vendeve tona, shprehu rëndësinë e bashkëpunimit në çështjet e sigurisë, ku theksoi se takimet e vazhdueshme dhe dialogu i shpesht janë instrumente efektive në luftën kundër ekstremizmit të dhunshëm, të cilat ndikojnë gjithashtu në mirëkuptimin për çështje të ndryshme. Gjithashtu Dede Edmond Brahimaj nënvizoi rëndësinë që ka parandalimi i ekstremizmit të dhunshëm si një investim etik për paqen dhe sigurinë, duke sqaruar që legjislacioni shqiptar dhe politikat aktive të qeverisë shqiptare kanë ndihmuar dhe do të ndihmojnë në aspektin parandalues të luftës kundër radikalizmit dhe ekstremizmit të dhunshëm. Ai shtoi gjithashtu se puna në Shqipëri për të parandaluar shkaqet e terrorizmit është përqendruar në luftimin e ekstremizmit të dhunshëm, në parandalimin e rekrutimit dhe radikalizmit, që çon në terrorizëm, ku puna e komuniteteve fetare është një faktor kyç. Midis të tjerave në takim, kryegjyshi foli për krijimin e KNFSH, bordet ekzekutiv Gruaja Rinia, ndihmat humanitare, projekti i fundit me GCRF dhe për çdo program ose projekt për luftën kundër ekstremizmit. Presidenti i qendrës Hejdaja, Ali Rashid Al Nuaimi, prezantoi fushën e veprimtarisë së qendrës, e cila në fokus kryesor ka asistencën në luftën kundër ekstremizmit të dhunshëm, duke ofruar ekspertizën e kësaj qendre në këtë fushë. Ai vlerësoi rolin e rëndësishëm dhe angazhimin e Shqipërisë për stabilitetin në rajon dhe për këtë arsye e ka filluar vizitën e tij pikërisht në Shqipëri.